Papa Francesku i ka bërë thirrje të gjithëve që të vaksinohen kundër COVID-19. Ai nëpërmjet një videomesazhi e quan procesin e vaksinimit si një akt dashurie. Detajet në sjell Sara nga Kuba. E vërtetë, Esmeralda, Papa Francesku po vijon fushatën për të kapërcyer skepticizmin ndaj vaksinave. Gjatë një deklarate, Papa Francesku ka konfirmuar se vaksinat janë të sigurta, efektive dhe janë një akt dashurie. Këtë mesazh ai e jep nëpërmjet një video të cilën e ka publikuar edhe në faqen e tij zyrtare të Twitterit. Në këtë video ai shprehet se të kontribuosh për të siguruar që shumica e njerëzve të vaksinohen është një akt dashurie. Vaksinimi është një mënyrë e thjeshtë por e thellë për të promovuar të mirën e përbashkët dhe për të kujdesur për njëri tjetrin, veçanërisht për më të prekshmit. Ai gjatë kësaj video shprehet edhe se vaksinimi është një akt dashurie, dashuri për veten, për familjet, shoqërinë dhe dashuri për të gjithë njerëzit. Një mesazh i tillë nga kreu i Kishës Katolike vjen në një moment ku ka hezitim dhe mosbesim ndaj vaksinave dhe nga ana tjetër, ashtu sikurse ka cilësuar edhe kreu i Kishës Katolike, ka qasje të pabarabartë në procesin e vaksinimit, veçanërisht për të varfrit dhe vet Papa Francesku ka bërë thirrje që dozat e vaksinave të ndahen në mënyrë të barabartë, pra ky ka qenë edhe mesazhi i fundit që vjen nga kreu i Kishës Katolike.